Në Institutin e Shëndetit Publik, dikush ka shkyqur siguresat e rrymës elektrike të dhomave ku ruheshin reagjentet laboratorik të analizave për sëmundje ngjitse dhe jo ngjitse, dhe nuk dihet motivi apo nëse kjo është bërë qëllimisht. Për Maria Andonovën, ushtruese detyre e drejtoreshe e institutit, është i dyshim fakti që nga tabelat përçuese me 100 siguresa janë të fikura vetëm ato të lidhura me frigoriferin dhe shton se siguresat janë të vendosura në korridor ku kalojnë të gjithë të punësuarit. Ovje dve razvodne tabli, kada shto praktično beshe isključen osiguruvačot, se razvodne tabli kada shto ima stotina i stotina osiguruvači. Беа спуштени само оние кои што се поврзани со фрижидерот. Повторно ќе кажам, дали е тоа случајно или намерно, јас не можам да знам, јас само го констатирам и ја информирам јавноста за тоа што е случајно. Пор шкак те сериозитетите те пасојаве те мунчме те дмшме на шандетин е њерзве, ќе мун те шкактоен га њеве примитил си дhe пор шкак те мунцис, ќе бојат фјал пор криме кундр штетис си саботим, прокурорија ка ндрмар маса. Mblidhe dokumentacioni, zhvillohen biseda me persona që mund të kenë dijeni për ngjarjen dhe bëhen të gjitha kontrollat e nevojshme dhe publiku do të njoftohet për rezultatin e veprimeve të ndërmarra. Rasti u zbulua atje, ndërsa sot në institut po kontrollojnë reagjent pas reagjenti nëse ka dëmtime pasi nuk e dinë me siguri se sa kohë frigoriferet kanë qenë pa rrym. Drejtoresha bëri të ditur se gjatë ditës do të publikojë një ekspertizë zyrtare ku do të tregohet nëse reagjentët janë në rregull dhe për sasinë e tyre.